E kum të rasu burin, abden, po ki lezon vetë, e lezon, thot, okay, e kam... Oke, që unë për ta bëj pytjen? Jo, thot, e kam këtu një pytje nga një mëtër mëslimane. Lahe, lahe, lallah. Lahe, lahe, lallah. Thot, aga hoq, e kum të rasu burin. E pas ke knaq. E pas ke knaq. E pas ke knaqojnë mëtër. Ka për një grëp edhe varëse marën din ditën e kiametit. Se zjarë e kiametit të djegë ma shumë se zjarë e benzinës.